jeni me njëra tjetrën? Duke që lidhja pas ka qenë fort që herët mes jush, apo si ka vjuar më pas me kalimin e viteve? Se cila nga ato është një gjë më vete, po Ina është ajo që hapi si pari në një dashurie shumë të madhe. E një dashurie që kushdo që është nën e di dhe nuk është se unë ndjej një dashuri mbase ndryshe nga nënat e tjera, po që ishte jashtëzakonshme, ishte ajo dashuria që nuk e kisha imagjinuar që ekzistonte. Edhe kryefjala e çdo gjëje. Pastaj aty shikon që bëhesh pak manjake, pak nuk e di, e tepron ndoshta. Jeton vetëm për fëmijën tënd, ndryshon totalisht perspektiva e gjërave. Dhe të duket sikur ndodh një lloj rilindje bashkë me të, dhe ti fillon të shikosh ca këndvështrime të tjera, ta shikosh botën pak më ndryshe, rritesh me të. Edhe pse me të vërtetë un kam qenë e re, shumë e re kur e kam lindur Inën. Po vërtet gjen ca pika që si kishe parë, nuk i kishe menduar që ekzistonin. Rritesh me fëmijën. Si ka qenë momenti, pra kur e kujton, kur e ke marrë Inën në krah për herë të parë, imagjinoj Ina bebe, ta ka treguar besoj mami këtë histori, kush e di sa herë ta ka përsëritur. Shumë herë. Unë e kam pasur lindje cezariane dhe nuk e kam parë më njëherë Inën. Më falë se do të ndërpres. Në fakt, mami ka tentuar që unë të bëj një lindje naturale dhe erdi në një pikë që ishte në rrezik për jetën dhe duhet të vendosë se do shpëtonte vetë apo do shpëtonte fëmijën dhe kishte kërkuar që të më shpëtonin mua. Po fatmirësisht u fut në operacion cezarian dhe të dyja dolëm shumë mirë. E vërteta është që kur ma kanë sjellin Inën për herë të parë te krevati, nuk di çfarë ndodhi, po më duk sikur pash fytyrën e nënës time që nuk jetonte ndërkohë. Në atë kohë nuk jetonte. Po, ishte kështu si një flesh. Keni shumë e re, gati 20 vjeç. Pa motër, pa vëlla dhe ndërkohë edhe nëna ju mungonte. Dhe më krijua një flesh. Ka ardhur në atë moment kur paska ardhur Ina në jetën tuaj? Po. Vërtet. Paska qenë gabuara që thatë ju më duk sikur më shpëtoi në një mënyrë. Po, vërtet. Edhe këtë e mbaj mend si tani nuk më shlyhet nga kujtesa. Dhe e hoqa shikimin nga ajo, e riktheva prap, vazhdon të ishte një ita gjë dhe u thash, nuk di, një infermieri ishte, të lutem, mbaj pak në krati, pastaj e marë prapun. Nga mëraku. Po, rikëthimi në krati mi ishte, nuk ishte mëndari nga ne dyja. Ishte gjithë shka rëtulloj rethasaj, çdo frymarrje, çdo grimasë që bënte, çdo gjë.